Qita shumë nxënës. Shpresoj që të jeni mirë me shëndet dhe jeni bërë gati për orën e matematikës. Përsëri me ju do të jem unë mësuesja Jehun. Sot, në orën e matematikës, njësia mësimore të cilën do të zhvillojmë është drejtëzat normale. Librin të cilin ju do të keni ofër është matematika 3, faqe 43. Gjegjeza që sot mësuesja ka paraqitur për ju është Fluturoj, por dhe flas. Ju më mbani në kafaz. Të dashur nxënës, mendojmë se cila është përgjigja për këtë gjegjez? Ju lumt, është pikërisht papagalli. Çka duhet të kesh afër vetës? Afër vetës duhet të kemi librin matematika 3 bazë. Fletoren, lapsin, gomën, vizoren, si dhe dezinfektues. Drejtëzat normale. Është dhën drejtëza A dhe pika S në të. Fillimisht, paraqesim një vijë të drejtë që paraqet drejtëzën. Atë shkruajmë me shkronjë të vogël të alfabetit. Në drejtëz, paraqesim një pikë. Pikën S. Pika duhet paraqitur me shkronjë të madhe. Pastaj, në pikën S duhet të kalon drejtëza B që është normale me drejtëzën A. Kur themi që duhet të jetë normal me drejtëzën A, nënkuptojmë që drejtëza B duhet lëshuar pingull në drejtëzën A dhe të kalon në për pikën S. Në atë rast, formohen 4 këndët të drejta. Si që dim të dashur nxënës, këndi i drejt ka 90 shkallë. Pra, dy drejtëza, të cilat pritën dhe formojnë 4 këndët të drejta, quhen drejtëza normale. Me fjalë tjera, dy drejtëza që pritën në këndë të drejt, quhen drejtëza normale. Që simbolikisht, i shkruajmë si kurse në liber. Dhe lexojmë, drejtëza A është normale në drejtëzën B. Të kvotën në vazhdim, përsëri po e shohim pra i kem të paraqitura dy drejtëza, drejtëzën A, drejtëzën B, dhe 4 këndët të drejta të cilat formojnë këto dy drejtëza kur pritën në pikën e përbashkët pra në pikën S. Në vazhdim, kemi ushtrimi numër 3. Të konstruktojmë katrorin me brinje në dhënë. Si që dim të dashur nxënës, katrori është e figurë gjeometrike që i ka 4 brinje të barabarta. Brinjet e katrorit i shkruajmë me shkronja të vogla të alfabetit. Detyrë për ne tani është që të konstruktojmë katrorin i cili ka brinje të barabarta dhe formohet si rezultat të tërhiqjes së drejtëzës normale në drejtëzën në dhënë në pikën në dhënë. Ne, fillimisht, në drejtëzën e caktuar, paraqesim një pikë. Pastaj, pikën tjetër që nënkuptojnë gjatësinë e brinjës. Pikat i shkruaj me shkronja të mëdha të alfabetit. Ndërsa, brinjen e shkruaj me shkronjë të vogël të alfabetit. Në vazhdim, në pikën A, lëshojmë pingull drejtëzën tjetër, që nënkupton brinjen e dytë të katrorit. Për të shikuar gjatësin e brinjes, ne fillimisht brinjen e masim me vizore ose me hapje të këndmatësit. Pasi paraqesim, brinjen e dytë, vje radha që të lëshojmë pingull edhe brinjen e tretë. Paraqesim brinjen e tretë mbi pikën B dhe që kalon në për drejtëzën A. Tani nxënës të dashur, po shohim, kemi paraqitur 3 brinje të katrorit si dhe 2 pika. Çfarë këndi po formojnë këto? Formojnë kënd të drejtë. 90 shkallë. Ju lumt. Vazhdojmë tutje. Dalim tek figura tjetër. Kemi të paraqitura
tri brinj, dy pika, dy kënde. Çka duhet të bëjmë në vazhdim? Në vazhdim duhet që të brinja e lëshuar pingull mbi pikën A të caktojmë kulmin tjetër. Pastaj dalim të brinja e lëshuar pingull të pika B dhe caktojmë pikën e 4 të katrorit ose kulmin e 4. Kulmet e katrorit i shkruajmë me shkronja të mëdha të alfabetit. Në këtë rast, tërhekum drejtëzën e 4, e cila është përball drejtëzës së parë. Pra, pikat e katrorit i kemi paraqitur me shkronja të mëdha të alfabetit. Brinjat e barabarta të katrorit i kemi paraqitur me shkronjë të vogël të alfabetit dhe në të gjitha rastet kemi shkronjën A. Nxënës, a mund të më thoni se çfarë këndeve kemi formuar në të gjitha rastet? Në të gjitha rastet janë formuar këndët të drejta që kanë nga 90 shkallë. Ju lumt. Në vazhdim, mësuesja ka paraqitur disa figura për ju. Dhe së bashku do të gjejmë drejtëzat normale. Tek figura parë po shohim një derë. Nxënës të dashur, a të gjejmë së bashku drejtëzën normale? Ju lumt. Po shohim këndi i drejt 90 shkallë. Të kjo figur kemi edhe disa këndet të tjera, por ne të këse cila po përqëndrojmi vetëm nga një kënd të drejt. Vazhdojmë të kë figura dytë, po shohim dritare të hapra dhe një mace duke shikuar jashtë. Edhe këtu të dashur nxënës, po e gjejmë vetëm një drejtës normale që paraqet këndi 90 shkallë. Është në skajin lartë. Ju lumt. Dalim të ekilibri me ngjyrë të gjelbërt. Përsëri, gjejmë drejtëzat normale që formojnë këndin e drejt 90 shkallë. Ju lumt. Dalim të korniza fotografive. Edhe këtu të dashur nxënës, e gjejmë vetëm një drejtëz normale që paraqet këndin 90 shkallë. Ju lumt. Pra, siç po e vërejmë, edhe në jetën e përditshme kemi objekte të ndryshme që paraqesin drejtëzat normale. Në rastin që formohet këndi 90 shkallë, nuk duhet të harrojmë se në të gjitha ato raste kemi të bëjmë me drejtëzat normale. Të dashur nxënës, mësuesja shpreson që njësia mësimore drejtëzat normale ishte njësi e kuptueshme për ju. Që të vërtetoni kuptueshmërinë e kësaj njësie, mësuesja ju udhëzon që të konstruktoni drejtëzat normale tek ushtrimi 4 në libër. Unë ju përshëndes duke uruar shëndet dhe suksese. Miru takofshim.